Rastet e familjeve në nevojë që jetojnë në varfëri ekstreme në territorin e Bashkisë Kavaj janë të shumta. Për rasti i familjes Fagu është i veçantë, pasi ajo veç kushteve të rënda ekonomike jeton mes varfërisë dhe sëmundjes së djalit Alban Fagu, i cili vuan nga probleme të shëndetit mendor, si dhe është invalid që ka humbur aftësinë për të lëvizur dhe punuar dhe të gjithë veprimtarinë, pasi nuk është në gjendje për shkak të paralizës. Dhe sikur të mos mjaftonin këto, Albani jeton me një veshk pas një ndërhyrje në këtë organ jetësor i harruar nga shteti dhe shoqëria. Për shkak të gjendjes së mjerueshme ekonomike dhe pamundësisë financiare, kryefamiljarja nëna e Albanit, Shpresa Fagu, është shprehur për televizionin Apollon se e ka të pamundur blerjen e ilaçeve për trajtimin mjekësor të Albanit, edhe pse është domosdoshmëri për mbijetesë. Ajo ka kërkuar ndihmë për ushqime dhe veshmbathje nga shoqatat, organizatat dhe fondacionet humanitare, ushqime pasi prej ditë të tëra rrinë të pangrën, por edhe të pushtetit lokal, bizneseve dhe njerëzve me zemër të madhe. Unë kam një djalë smushur, edhe jam varfëri, nuk kam, nuk mund të ndot. Ky do ilaçe të mdoja, po deshet me ndihmojni, ju falenderoft Allahu. Unë e kam të smur. Kjo është me një veshk, i paralizumur është, me të metë mendore është, edhe barkun e ka me plagë. Kryetari i shoqatës humanitare në ndihmën e personave me aftësi ndryshe, 30-vjetori Dega Kavaj, Enver Rapushi, është shprehur se familjen me nevojë Fagu që jeton mes varfërisë dhe problemeve shëndetësore, nga ana e tyre e ndihmojnë sa herë kanë mundësi, por ajo është e pamjaftueshme për të zgjidhur problemet teje të rënda të familjes Fagu. Kena atu ke Alban Fagu për ndihmë se kjo familje këto është shumë e varfër, edhe nuk e përpëllon dot me ushqime, me ilaçe, me gjitha ato, prandaj që kërkojmë nga televizioni Apollon që të ndihmojnë. Kryetari i shoqatës kombëtare humanitare në ndihmë të personave me aftësi ndryshe, Artur Kanani, shprehet se ndihmojnë gjithë familjet në nevojë që jetojnë në kushte të vështira ekonomike për t'u lehtësuar kushtet e vështira dhe varfërinë. Për rasti i familjes Fagu nga Kavaja është i veçantë, pasi e moshuara Shpresa Fagu, krahas problemeve me varfërinë ekstreme, është e detyruar të kujdeset në kushtet e skamjes dhe mjerimit ekonomik për Albanin e sëmur dhe të paaftë. Fagut, këtu në Kavaj, janë në gjendje të mjerueshme, ka një djalë invalid, nuk ecën, është bua nga veshka, nga gjitha, është me të meta mendore, edhe paraplegjikët me karrocë, dhe kërkojnë një ndihmë ushqimore dhe veshmbathje për këtë. Plus kërkojnë dhe një karrocë. Ne si shoqat e kemi ndihmuar dhe do ndihmojmë, më sa kemi mundësi, po i drejtojmë gjithë shqiptarëve që na ndihmojnë me veshmbathje ushqimore plus edhe në çat është ndihmë tjetër më të madhe.